tashmë jam në vitin e tretë të studimeve dhe e di se në vitin e parë numri studentëve kur kanë aplikuar për një drejtim në Universitet Prishtinës ka qenë shumë më i madh. E lërëm e tre gjeneratat e kaluara që e di se ka pasur një interesim më të madh për të studiuar në Universitetin e Prishtinës, por fatkeqësisht vit pas viti numri studentëve në universitet është duke rënë. Kjo ndërlidhet pastaj me atë që pyetet se sa është atraktiv. Unë mendoj se universiteti por edhe ministria duhet të gjejnë politika stimuluese ose në një farforme të gjejnë mënyra se si ta bëjnë më atraktiv universitetin. Numri është në rënje, e kjo pastaj edhe neve si organizata studentore, por edhe si këshillës studentore, po na pamundson ose të paktën po e vështirëson mbajtjen e aktiviteteve. Unë tentoj që her pas here një aktivitet ta kemi një javë së paku, por besojmë që edhe pse është pak për mendimin tim është vështirë e realizueshme, mu për shkak se edhe nëse ka student nuk janë shumë të interesuar. Është interesante se shumica studentëve ditëve të sotme janë të interesuar vetëm ta përfundojnë fakultetin sa më shpejt që të jetë mundur. Të vinë të ndjekin ligjëratat, të japin provimet edhe të ikin, mos them se kemi edhe prej atyre që vinë vetëm në përprovime.